Mirëmëngjeset dashur teleshikues. Ditën e sotme do flasim për mendimet, ndjenjat dhe truri. Sa lidhen të gjitha këto bashkë në cilësinë e jetesës që ne bëjmë ose mund të bëjmë ndoshta nëse ne dimë ti organizojmë sa më mirë këto gjëra. Dhe këtu jemi me mentorin e meditimit që është Arten Gogo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Shpërndaj që pranuat ftesën tonë. Faleminderit për ftesën. Sa e rëndësishme është që ne të kemi një kontroll të mirë të mendjes dhe të ndjenjave. Atëherë kjo faktikisht na përcakton pak a shumë gjithë jetën tonë, por nuk do e quaja kontrol, do e quaja më shumë kuptueshmëri, sepse neve faktikisht kemi mendime negative, po diçka shumë e rëndësishme për të kuptuar është që mendimet negative nuk janë faktikisht vetëm pasoj e rrethanave aktuale, po vetëm pasoj e diçka e që ne duam të regulojmë në të ardhmen apo shqetësim për të kaluarën. Mendimet negative janë një grumbullim i ndjenjave në të kaluarën. Pra të gjitha ngjarjet që ne na kanë ndodhur nga e kaluara, trauma, çdo gjë që na ka ndodhur dhe nuk është përpunuar nga ana jonë, por shtypur në një farë mënyrë, është lënë në hares, ndikon tek ne, sepse mendimet dhe ndjenjat bashkëveprojnë me njëra tjetrën. Çfarë thot bashkëveprim? Do të thotë që nëse mendimi është një impuls elektrik në mendjen tonë, ky impuls elektrik shkon në trupin tonë, shkakton një përgjigje kimike, dhe prodhohen kimikate në trupin tonë, këto kimikate janë ndjenjat. Dhe në momentin që këto ndjenja nuk arrin të riprogramohen në një farë mënyrë, ato do të depozitojnë në qeliza. Dhe ky depozitim në trupin tonë i ndjenjave e zëm na krijon një status aktual nëse një person ka ndjenjën e fajit. Në shumicën e rasteve, persona që kanë ndjenjën e fajit as nuk e kuptojnë që kanë ndjenjën e fajit. Thjesht kanë mendime her pasere që po si e bron këtë, pse veprova kështu, pse veprova në këtë mënyrë, pse e thash të gjë kështu. Dhe kjo është një depozitim i ndjenjave. Tani ky depozitim i ndjenjave çlirohet her pasere nga trupi sepse trupi krijon varësi. Krijon varësi ndaj kësaj ndjenje, do të thonë e kërkon këtë ndjenjë her pasere sepse ka receptor. Dhe kjo kërkesë, për shkakun ne zgjohemi në mëngjes, ne nuk e kuptojmë që kemi ndjenjë faj. Ne kemi mendime. Sepse këto mendime reflektojnë ndjenjat që janë të depozituara në trupin tonë. Pra, po si ndikon tani kjo tek jeta, çfarë ndodh është se duke qenë se trupi e kërkon këtë ndjenjë her pasere, shkakton mendime. Pra këto çdo mendim që ne kemi është faktikisht shkaktuar nga ndjenja që janë nga e kaluara dhe nuk janë përpunuar akoma. Kush është ndjenja që mund të them që është më e rrezikshme për cilësinë e jetesës që neve mund të na ndryshojë? Është turpi dhe faji. Këto janë dy ndjenjat më të rrezikshme sepse nëse ne duam të tejkalojmë këto ndjenja dhe të ngjitemi lart në ndjenja më të lartë, ndjenja të dashurisë, falënderimit, të pasionit për jetën, duhet të kalojmë nga frika. Domethënë është një lloj faze që kalojnë emocionet, duhet të kalojmë nga frika për të nisur diçka të re, që është frika për të panjohur në një farë mënyrë. Dhe po kjo bëhet në faza të tjera, në faza të tillë të cilat ne kemi kuptuar se nga vijnë këto mendime. Në momentin që ne e kuptojmë që këto mendime vijnë nga turpi dhe faji. Dhe e kuptojmë që këto na shkaktojnë faktikisht besimë, këto na shkaktojnë pastaj edhe veprime, se çfarë ndodh shumë interesante, veprimet që ne bëjmë i bëjmë në mënyrë të tillë dhe të pandërgjeshme që t'i shkaktojmë vetes her pas here emocionin e turpit dhe të fajit. Ndonjëherë edhe veprojmë me pandërgjegje për t'i qoftë për të shkaktuar një situatë me dikë, me një kolegë apo një acarim në qoftë edhe me trafikun, për t'i shkaktuar vetes këtë lloj ndjenjash, për t'i shkaktuar akoma më shumë, sepse varësia kimike ndaj emocioneve është e tillë që trupi do kërkojë gjithmonë më shumë. Ne themi shpesh jemi një popull që jemi të shtrydhur nga ndjenjat dhe i shtrydhim ndjenjat tona. Por ndonjëherë a është mirë që ne të ndjejmë faj, turp edhe pastaj t'i lëmë të shkojnë? Do të thënë, a ka një të mirë edhe nëse ne ndjejmë një të keqe që neve e kemi bërë në rastin konkret të ndjejmë të turpëruar për një veprim, do sa dhe me faj për një veprim që e kemi bërë? Po, unë jam shumë dakord me të gjithë spektrin e ndjenjave, sepse janë të domosdoshme. Ajo çfarë ne bëjmë nuk është e thjesht kemi spektrin e emocioneve, po kemi emocionin sekondar. Do më thënë, në qëse një person ndjenë turp apo faj, apo ndjenë edhe mërzin se ka humbur dikë, dhe është komplet normale të ndjenë këtë mërzin, se humbim diçka nga jeta jonë, është plotësisht normale. Puna është se sa zgjatë kjo emocion, sa e mbajmë atë brënda të në trupin tonë. Dhe emocionin sekundar, që është zakonisht mbi emocionin primar, ne çfarë bëjmë? E kritikojmë veten pse po e ndjej këtë gjë, e shtypim, e vëmë veten në faj sepse ndihemi në faj. Pra është gjithmonë emocioni sekundar dhe çlirimi, domethënë hapi i parë për riprogramimin e ndjenjave, është pranimi.
Pra në momentin që ne kemi të lloj ndjenjash, hapi i parë për reprogramim është ti pranosh komplet, do të thotë ta pranosh veten komplet në gjithë ato ndjenja që je. Nëse dikush është në faj, në torp, ka humbur dikë dhe ndjen mërzi, të ti japë vetes pranim dhe dashuri pa asnjë lloj kushti, të qëndrojë në atë ndjenjë, në atë emocion dhe thjesht pa menduar se çfarë bëjmë me ndjenjën, me emocionin dhe pastaj fillojmë mendojmë. Pse mund të ndajmë në këto të dyja? Dhe më thënë, deri këtu është ndjenja dhe këtu kalon në mendim që nuk duhet ta bëjmë. Po, në momentin që ne kemi një mendim negativ për veten, ai mendim negativ arrin, kjo pjesa do më thënë e transformimit është pikërisht në momentin që ti e kupton se mendimet negative janë thjesht një reagim ndaj atij emocioni. Një reagim ndaj atij emocioni që ne nuk duam të përjetojmë atë emocion. Dhe çfarë të bëjmë mendimet? Thjesht t'i vëzhgojmë, t'i observojmë, ta kuptojmë që ky mendim nuk është real, në kuptimin, ok, mund të ketë një realitet relativ normalisht, por që ne japim shumë rëndësi, kemi një mendim dhe japim një rëndësi të jashtëzakonshme, një seriozitet dhe fillojmë ta ushqejmë akoma më shumë. Dhe futemi te rrethi vicios që mendim negativ, pastaj ndjenja shtohet akoma më shumë. Pra në atë moment ta kuptojmë që është e nevojshme, gjithë spektri emocioneve është i nevojshëm, ashtu siç është edhe dhimbja fizike për trupin është e nevojshme, sepse përndryshe ka faktikisht gjendje patofiziologjike që persona nuk ndjen dhimbje kur pritën, edhe ata duhet të timbrosh sepse të vriten më shumë, pritën gjithkohës pastaj. Kështu që emocionet na ndihmojnë. Na ndihmojnë janë si një busull në jetën tonë, na ndihmojnë që ne të përjetojmë këtë jetë plotësisht. Po, sa gjatë do qëndrojmë të një emocion është vendimi joni. Në momentin që e kuptojmë që ne e kemi në dorë veten tonë, kemi në dorë jetën tonë, e kemi në dorë që ta ndjejmë pranim dhe dashuri plotësisht për veten tonë në çastin që ndjehemi keq. Kjo është lirimi i vërtet dhe transformimi pasaj që ndodhi. Ne mund të bëjmë një riprogramim të ndjenjave dhe të mendimeve tona, të heqim ndjenjat dhe mendimet negative. Po mundemi të bëjmë një lloj riprogramimi të tillë. Nuk do thosha që t'i heqim komplet sepse njeriu prap do vazhdojë të ndjejë spektrin e emocioneve, po të dalim nga gjendja e përhershme e të ndjerit keq, sepse ndonjëherë as nuk e dim që ndjehemi keq në formë të vazhdueshme. Dhe kjo bëhet me në fillim ne faktikisht e bëjmë dhe në meditim. Çfarë ndodh në meditim? Un aplikoj një teknik faktikisht edhe nga HeartMath Institute, që është një institut kërkimor në Kaliforni. Ata kanë kërkuar, kanë bërë kërkime rreth zemrës dhe flasin për harmonizimin e zemrës. Pra në momentin që ti vendos vëmendje në zemër, mendjeja të larta, të falënderimit, të dashurisë, të mirëkuptimit, atëherë ndodh një harmonizim i rajeve të zemrës. Zemra pastaj është ajo e cila lëshon sinjale nervore në tru. Këto sinjale nervore në tru, çfarë bëjnë tani? Harmonizojnë mendjen. Pra zemra tani ndjenjat pozitive që shkojnë në mendje dhe harmonizojnë mendimet. Dhe largohen mendimet negative dhe mendja harmonizohet, ka një harmoni, po të shikohet edhe në analiza, ka një harmoni të impulseve elektrike në mendje. Dhe po tani çelësi është që këtë harmoni që krijohet në meditim, ne ta mbajmë edhe me sy hapur, edhe gjatë ditës. Çelësi është që jo vetëm në meditim, po kur hapim syt, nuk kemi pse të zihemi me kolegun apo të acarohemi në trafik. Po edhe në qoftë se kjo ndodh, në qoftë se ne prapë acarohemi dhe prapë reagojmë, të kujtohemi për këtë gjë, të kujtohemi për atë ndjenjë që ndjejmë në meditim. Të kujtohemi dhe prapë të pranojmë veten, ta pranojmë pavarësisht se reaguam. Edhe pse dhimbja mund të jetë akoma më e madhe kur reagojmë, sepse prapë fillojmë fajsojmë veten. Po në momentin që e bëjmë këtë, atëherë është janë fazat e para të shërimit dhe janë fazat e riprogramimit real të ndjenjave. Sa kohë na duhet neve që të eliminojmë ose të marrim në menaxhim dhe në kontroll ndjenjat dhe mendimet tona? Kjo varet nga personi në person, por në qoftë se do marrim një person dhe ti themi që duhet ta bësh të praktik. Por shumë në qoftë se një person e kritikon veten vazhdimisht, ka mendime negative për veten dhe i thua, sa herë ti ta kritikosh veten, atëherë merre celularin dhe regjistro, thuaj, imagjino sikur këto fjalë, po ti thot shoku jot më i ngushtë, po ti thot njeriu tënd më i dashur. Tani regjistron në celular fjalat që ti do t'i thuash atij për ta qetësuar. Dhe ky e regjistron sikur po i thot, sikur po e qetëson faktikisht mikun e tij më të ngushtë. Dhe në qoftë se këtë e bën vazhdimisht, sa herë që i flet vetes keq, e bën këtë gjë vazhdimisht, zakonisht për 3 muaj, mundet të riprogramohet. Mund të themi që çunat ndihen ose e kanë disi më të vështirë të shprehin
emocionet e tyre, por ndoshta vuajn më së shumti për brenda se sa vajzat që e kam më të lehtë shprehen se çfarë ndjej. Po besoj që e kam vënë re edhe unë sepse është diçka pak edhe kulturore që femrat sikur pranojnë më shumë të shprehin emocionin, ndërsa meshkujt duhet të mbajnë atë qëndrimin serioz, duhet të mbajnë brenda, duhet të A mund të themi që ne personat që ose ne vajzat që i shprehim më së shumti ndjenjat, si të qofshin ato, të mira apo të këqija, mund të kemi një jetë më të shëndetshme se meshkujt se që e mbajnë brenda të gjitha ato që kanë ndjenjë? Po mund të jetë më shëndetshme në momentin që edhe kur e shpreh, prap nuk e gjykon veten për atë gjë. Prap jep pranim dhe dashuri vetes pavarësisht gjithçkaje, sepse kjo është çelësi, pranimi vetes. Sa e rëndësishme ose cilat janë të mirat që ne mund të kemi nëse ne i shprehim ndjenjat siç duhet dhe i kontrollojmë siç duhet në jetën tonë, emocionale, sociale, ndoshta dhe shëndetësore. Atëherë këto totalisht faktikisht me harmonizimin e zemrës dhe harmonizimin e ndjenjave dhe mendimeve. Dhe është parë që kur ndjenja dhe mendimet janë në harmoni, pra ne jemi në ndjenja të larta, në ndjenja të dashurisë, të falënderimit, të mirëkuptimit në një farë mënyre, atëherë vendimet që marrim janë ndryshe. Vendimet që marrim në jetën tonë janë nisin nga një ndërgjegje më e lartë dhe kjo ndërgjegje më e lartë të çon në zgjidhje të reja, në zgjidhje të cilat ndoshta më përpara nuk e ke menduar. Në qoftë se një person emocione të ulta nuk sheh dot zgjidhje, nuk sheh dot mundësi, nuk sheh dot që ka një rrugdalje, atëherë është parë faktikisht se emocione më të larta, duke qenë se harmonizojnë mendjen dhe zemrën, krijojnë një harmoni në mendje, atëherë hapin derën faktikisht për të parë mundësi të reja, të cilat më përpara nuk mund t'i shikoje për shkak të emocioneve të ulta. Mund të themi mënyrë se si ne ndihemi mund të na sjellë dhe shqetësime të ndryshme shëndetësore? Po, dhe mënyra se si ndihemi sjell shqetësime shëndetësore sepse arsyeja është faktikisht në momentin që ne jemi në ndjenja të ulta, i përçojmë trupit vazhdimisht një sinjal që ti je në rrezik dhe kjo e bën trupin që të çlirojë hormonet e stresit, të çlirojë kortizolin, të jenë vazhdimisht i aktivizuar sistemi simpatik dhe normalisht një trup në sistem të aktivizuar që është gjithmonë në luftë, të gjitha resurset do t'i përdori nëpër muskuj dhe do largohet në një farë mënyrë ushqimi apo oksigjeni nga organet e brendshme dhe krijohet një lloj mungese edhe vetë e ushqyerjes së organeve të brendshme. Kisha një pyetje në lidhje me mënyrën se si ne duam me mendje apo me zemër në fillim. Për pjesën e dashurisë, unë do e thosha faktikisht si është dashuria, është me kushte apo është pa kushte? Sepse është shumë interesante. Në qoftë se ne mendojmë që duam me mendje dhe do ta paralelizonim dashurinë me mendje si një dashuri me kushte, do të thotë që unë të dua vetëm në qoftë se ti sillesh kështu. Unë të dua vetëm në qoftë se ti nuk do shprehesh asnjëherë dyshim apo nuk do shprehesh asnjëherë dobësi. Në momentin që kjo dashuri është në këtë lloj forme, atëherë është me një ndërgjegje e cila është e varur nga e kaluara. Çfarë do të thotë kjo? Sepse dua ta shpjegoj këtë pjesën, kur kemi qenë në fëmijëri, ne faktikisht na kanë pranuar vetëm në qoftë se jemi sjellë në një farë mënyre. Dhe na është krijuar një ide sikur dashuria është me kushte. Dhe kjo dashuri që ne kemi marrë, vetëm në qoftë se ne sillemi në këtë mënyrë, kjo është dashuria se si e kemi mësuar neve. Dhe kjo është dashuri, siç e kemi mësuar nga prindrit, kjo dashuri është ajo që japim edhe partnerit. Dhe në momentin pasaj që ndërgjegjësohemi për këtë dashuri që e japim në të njëjtën formë, pra me kushte ashtu siç na është dhënë, atëherë çasti i ndërgjegjësimit është çasti që ne shkojmë në zemër. Me këtë këshill unë doja ta mbyllja edhe këtë intervistë dhe këtë mëngjes kaq të bukur që jeta bashkë. Shumë faleminderit për ftesën.